Nëna dhe babai nuk kompensohen kur. Një person i usëmur nëna shumë. E lante, pastronte dhe ushqente vetë. Basi kaloi një farë kohë, e takon një dietar të madh dhe i thot, unë po e laj dhe po e pastroj dhe po ushqej nënën vetë. Ajo është usëmur. Apo kompensoj diçka se edhe nëna i ka bërë ndaj meje këto gjëra kur isha i vogël? Dietari thot, jo, ti ke kompensuar vetëm një gjë. Në një natë të ftohtë është zgjuar nëna, ka ardhur tek ti, të ka gjetur zbuluar dhe të ka mbuluar. Kaq ke kompensuar se nëna dhe babai nuk kompensohen kurrë. Zoti i begatoft ato.